Ma kanë vjedh kuletën. Ta kanë vjedh kuletën, çka kishe bo? Që dush me thirr të dashurën ose vllauën, dikon familje dhe mi thonë që ta kanë vjedh kuletën, me bo pak ashtu drame dhe me pa se qysh po reagojnë. A e din qa u bo? Ma kanë vjedh kuletën. I kom pas krejt paret edhe krejt paret e dite se krejt me veti. Po, se kam shashtu ec, e krejt do me thonë mi morën, një djalë nuk di kush. Jo, telefoni me shkuletën. Krejt paret e mija dhe këtë rrogën e ditës. Qa me bo? Me shku në polici? Jo, si kallzova babit, se tira aty njëherë me më kallzu qa me bo. Qa e ka do me bo më prit. I tregoj, i tregoj, se do nja nisa me të besu. Hajgare, hajgare. Po. Ma ndalë. Ej, bravo, jo kun shumë e mirë, për një ma e ka besu bën shumë kështu, edhe i ke meritu 30 euro dhe 30 giga internet prej Superstem. Kujt ja kishe bo ti këtë prank? Bëje tag dikën që do reagon të kaq.